Шкруй оприт. Твар поишкруйм сот нуштри урат эшпенве лот джокайве. Гетто джокай. Калёрс! Поти орте хе дорен дялёш, амун престиш мешпат на кали. Урю! Ti trimosh. A por qué friks apo më thën dorën? Ulu. Jedi. Mirë djelësh, sa i dërët fort, një pal i duhet. Na, mërë prej me. Lërata s'pëlqen? Nga vjen? Unë vinë nga fushat. Si të gjunë? Gjinë më thërasën. Kush ashtë princë jytë? Valshet janë princët tonë, kam qenë rëpë. Paske i? Po, jo. A donë ti luftosh turqit? Duh! Shtu gjin? Ti i përket o djallosh Shqipnis. Unë përgjigjen para princit. Pra o turisht të shti, në prohuni! Vërtet kjo dit, do të metet njetë si dita, mo e shenjë. 20 vjetë kudo veç se qenjë, unë kam po, e kam një gju veç se firmje. Kurse sot, e njej vetën nër njërës. Lodrave! Me kërë nge valë!